njeriu më i pasur i vendit në vendin më të varfër të botës. Me një popullsi prej 16 milion banorësh, Malawi është një nga vendet pa dalje në det në rajonin juglindor të kontinentit afrikan. Ai konsiderohet nga të gjithë indekse ndërkombëtare si vendi më i varfër në botë me një GDP 226 dollar për frym. Por si është të jesh njeriu më i pasur në vendin më të varfër të planetit? Ky është Shepherd Bushirin, një tal evangjelist pronar medjash dhe pronar tokash bujqësore. Profeti i vetë shpallur vlerësohet të ketë një vlerë neto prej 150 milion dollarësh në një kohë kur bashkëdetarët e tij do të duhet të jetonin gati 6 milion vjet për të fituar atë së si parash. Profeti cili përmendet si majori 1 i papës në ciklet e krishtera, bleu 3 avion brenda 2 viteve, pasi bleu avionin e tretë me një vlerë 37 milion dollar në 6 janar i tha për shtypin, unë jam një njeri i Zotit, besoj se duhet të jetoj duke dhënë shembull. Unë mësoj fjalën që forcon besimin e të gjithëve. Unë mund t'i bëj të gjitha gjërat me anë të Krishtit që më forcon. Megjithatë, duket se profeti e ka humbur pasazhin në Bibël ku thuhet se të pasurit duhet të andajnë pasurinë e tyre dhe të ndjekin atë.